Udhtimi ynë nisi në Agim nga Tirana, 4 motora dhe një rrugë që kërkon më shumë ndjenjë se sa hartë. Kaloi shpejt segmenti I parë, Elbasani, kthesa drejt Gramshit, kalimi mes kanioneve madhështore, ku pamje dhe qetësia bashkohen me një kafe të nxehtë. Tani, pas një frymarrje të shkurtër, motorët ndizen sërish. Udhtimi vazhdon. Pas një momenti pushimi në skajin e qetë të rrugës, motorët ndizen sërish. Asgjë nuk është më e fortë se ajo ndjesia kur largohesh nga një vend që sapo të ka dhënë qetësi, vetëm për të futur në një rrugë që të premton veç të papritura. Nisemi drejt Maliqit, ndërsa para nesh shtrihet një terren I thyer, I heshtur që lëviz ngadalë në rrotat tona. Zhurma e motorëve nis të gërshëtohet me një ndjesi të pazakontë. Jemi në një rrugë që është një udhë mes dy botësh, e kaluara dhe e tashmja. Peizazhi ndryshon me çdo metër. Herë ndodhemi mes kodrash të mbuluara me barë të verdhë të gjelbër që valvitet nga era, herë në segment të zhveshur ku toka duket si e çarë nga koha dhe historia. Është një peizazh që të ndal frymën pa pasur nevojë për ndonjë fjali të madhe. Pas pak kilometrash rruga nis të ngjitet. Prapa nesh mbetet gjithnjë më poshtë fshati I Moglicës dhe para nesh shfaqet një panoramë gjithnjë më e gjerë. Gjatë kësaj pjese të udhëtimit fillon të duket diga e Moglicës. Diga e Moglicës, e ndërtuar mbi lumin Devol, është një nga strukturat më të mëdha në Ballkan për nga vëllimi I trupit të saj. Me një gjatësi mbi 320 metra dhe një lartësi që arrin afro 150 metra, ajo dominon peizazhin me një pranim breslënse. Përballë nesh shtrihet liçeni artificial që ajo ka krijuar. I qetë, I thellë dhe I heshtur. Rruga jon nuk ndjek më gjurmët e vjetra. Ato janë zhdukur nga harta të mbuluara nga ujërat e reja. Tani për të vazhduar udhëtimin, motorët ndjekin një shteg që ngjitet drejt malit. Një rrugë e re e ndërtuar mbi një histori që tashmë fshihet në sipërfaqe. Ngjitja nuk është thjesht fizike, është emocionale. Ndërsa rrotat kapin çdo centimetër të rrugës ngushtë që përdridhet lart, peizazhi përreth hapet në një mënyrë që asnjë gujë turistike nuk do ta përshkruante siç duhet. Këtu çdo kthes është një ftesë për të ndalur e për të parë, jo për të bërë foto, por për të kuptuar ku je. Kjo pjesë e Shqipërisë nuk e ul zërin për të pëlqyer turistëve. Ajo flet me zë të ulët, vetëm për ata që janë gati të dëgjojnë. Në lartësi, pamja kthehet në diçka pothuajse surreale. Liçeni artificial poshtë, malet përreth dhe rruga që duket sikur është vizatuar me dorë në faqen e gurit. Kjo është zona e Moglicës, një zonë me histori të hershme baritore dhe një lidhje të fortë me rezistencën antifashiste gjatë luftës së dytë botërore. Banorët e këtyre anëve janë të njohur për mikpritjen dhe për karakterin e tyre të fortë malësor. Pasi arrim majën, rruga fillon të zbresë sërish. Nuk është një zbritje e menjëhershme, por e matur e qetë. Në këtë pjesë, ajri duket më I freskët dhe drita ndriçon më fort sipërfaqen e asfaltit që duket sikur na udhëheq pa fjalë. Tashmë ndodhemi përballë një tjetër realiteti, një zonë që nis të afrohet me ultësirën e Korçës. Motorat ngadalsojnë, nuk ka ngut, kemi parë shumë. Kemi kaluar një segment që nuk është thjesht rrugë, por dëshmi se si njeriu dhe natyra bashkëjetojnë, përplasen dhe mpas pajtohen sërish. Jemi ende disa kilometra larg Maliqit. Rruga është e drejtë me asfalt që ruan ritmin e qetë të udhëtimit. Në të dy anët, peizazhi është I hapur. Segmente pyjore që duken të lënë në paqe.
Kjo pjesë e Shqipërisë nuk është as komerciale dhe as e zhurmshme. Është e qetë me një prezencë që nuk ka nevojë të bëjë zhurmë për të të mbushur mendjen. Ndërsa afrohemi në hyrje të qytetit, pamja fillon të ndryshojë. Duken ndërtesa të ulta, depo të vjetra dhe ndërtesa industriale që tregojnë për një kohë tjetër. Atëherë kur Maliqi ishte një nga qendrat e rëndësishme bujqësore dhe industriale të Juglindjes. Aty këtu duken fasadat lodhura nga koha me tullat e ekspozuara dhe xhama të zhdukur. E megjithatë, ato ndërtesa flasin për vitet e punës intensive, për zhvillimin e shpejt në kohën e socializmit dhe për kalimin gradual në një realitet të ri. Mes tyre bie në sy kompleksi dikur monumental i fabrikës së përpunimit të sheqerit, e ndërtuar në vitet 50 mbi kënetën e dikurshme të Maliqit. Kjo fabrikë punësonte qindra njerëz nga i gjithë rrethi i Korçës. Ishte krenaria e zhvillimit industrial, një simbol i së ardhmes, siç besohej atëherë. Dhe në sfond, ngrihet Oxhaku i Madh i Maliqit, një relike e kohës, por ende një pikë referimi vizual për çdo udhëtar që vjen nga kjo anë. Tani ajo qëndron si një kujtim gjigant dhe i heshtur. Muret janë të grisura, por struktura ruan dinjitetin. Kur hym në qytet, rruga na çon përmes Maliqit. Është një qytet i vogël me lëvizje të qetë. Dyqanet janë të vogla, të ulura me vitrina modeste dhe reklama që duket sikur kanë qëndruar aty për vite. Kalimtarët lëvizin ngadalë me ritmin e zakonshëm të një jete që nuk ka nevojë të nxitojë për të provuar veten. Në rrugë ndonjë biçikletë, ndonjë makinë dhe disa fëmijë që na shohin me sy të mëdhenj të çuditur teksa motorët kalojnë përmes qendrës. Nuk është një qytet që të godet me madhështi, por të mbetet në mendje për mënyrën se si flet, me qetësi dhe qëndrueshmëri. Të kalosh përmes Maliqit është si të përshkrosh një faqe të një libri që nuk është botuar në shumë kopje, por për ata që e lexojnë mbetet gjatë. Pasi lëm pas qendrën, rruga hapet sërish, ndërtesat rallohen, peizazhi fillon të kthehet në fushë dhe në horizont nisë shfaqet profili i Korçës, qytetit të serenatave dhe kaldrëmeve. Rruga drejt saj është e drejtë, e pastër dhe mikpritëse, si për të na thënë se kapitulli tjetër sapo po fillon. Pasi lam pas Maliqin dhe rruga nis të shtrihej në drejtim juglindor, ndjesia e afrimit me një qytet të madh filloi të bëhej më e dukshme. Asfalti është i drejtë dhe i mirëmbajtur, ndërsa përreth nisin të duken më shumë tabela, më shumë sinjale dhe më pak natyrë e paprekur. Afrohemi me qetësi drejt qytetit pa ngut, duke ruajtur ritmin. Në dy anët e rrugës shfaqen lagje periferike të organizuara, ndërtesa të ulta, lulishte dhe trotuare që tregojnë kujdes. Një qytet që flet qysh në hyrje, pa qenë nevoja të arrish në qendër. Në këtë pjesë gjithçka ndryshon: ritmi, zhurmat, era. Nga qetësia e fushës në gjallërinë e një qyteti me histori, Korça të mirëpret me dinjitet. Shtëpit janë të pastra, arkitektura ka ritëm të vetin dhe çdo kthes të kujton se po hyn në një vend me identitet. Hym në qytet, trafiku është i moderuar, rrugët të gjera dhe të rregullta, ndërsa era na mbush me atë ajrin tipik të Korçës. Pak më i freskët, më i thatë, më i mprehtë. Kërkoj me sy pikën e ndalesës për imbushje. Karburanti është në fund të segmentit hyrës, diku pak metra para se rruga të ndërlikohet më tej në rrugicat urbane. Ndalojmë pa shumë fjalë, është një ndalesë teknike e shpejtë por e nevojshme. Nuk ka kafe këtë herë, nuk ka ndalesë të gjatë. Është thjesht momenti për të përgatitur për pjesën tjetër të ditës, sepse Korça është këtu para nesh dhe ajo meriton të jemi gati. Kjo ishte pjesa e dytë e udhëtimit ton, nga kanionet e thella të Gramshit deri te qetësia e Korçës. Rrugë që nuk t'i japin vetëm asfalt për të ecur, por kujtime që mbeten gjatë. Pamje që nuk i gjen asnjë guid dhe histori që i dëgjon vetëm kur je vet aty. Nëse të pëlqeu kjo pjesë e aventurës, mos harro të bësh like, të klikosh subscribe në kanal dhe të shtypër zilen për t'u njoftuar sapo të dalë episodi tjetër. Sepse rruga nuk na pret. Ne e ndjekim, e sfidojmë dhe nuk ndalemi derisa të kemi parë gjithçka që ka për të treguar.